Nën për herë të parë, Anjeza Shahini publikon foton e vajzës. Këngëtarja shqiptare shumë e dashur për publikun Anjeza Shahini është bërë nën për herë të parë e një voglusheje para disa ditësh, specifikisht më datën 8 mars, në ditën ndërkombëtare të gruas. Lajmin e ëmbël e ka dhënë vetë bukuroshja përmes një postimi në llogarinë e saj në Instagram, prej ku bëri publik dhe emrin e vajzës së saj. Victoria Kellis Connolly, dita e parë gruas si nën. Përshëndeteni vajzën time të vogël Tori. Këtë vit festoj ditën e gruas si një mami e një vajze të vogël sa një gogul që quhet Tori, shkruajti ajo.